Një pjesë të fjalës së zotit Rama në takimet elektorale në Petrel, por do rikthehemi te aktualiteti politik dhe jo vetëm, me sa duket lajmet që kanë publikuar mediat pranë opozitës po shkaktojnë përgënjeshtrime që vijnë edhe nga përtej e oqeanit. Ka qenë fillimisht Richard Grenell që ka reaguar në rrjetet e tij sociale në Twitter duke adresuar në mënyrë direkte dhe drejtorin e komunikimit që ka Partia Demokratike. Richard Grenell shkruan se zoti Alfred Lela e kam parë që ju jeni disa ditë larg zgjedhjeve të rëndësishme, e kuptoj dhe i mirë kuptoj emocionet tuaja, janë shumë të larta, i kam ndjekur zgjedhjet tuaja në mënyrë të qetë dhe sepse Shqipëria është një aleat i rëndësishëm dhe i besueshëm i NATO-s dhe i Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe një nga vendet e mia të preferuara për të vizituar, sidomos gjatë pushimeve. Por historia që keni publikuar ju është një gënjeshtër e vërtet. Duhet të rregullohet në mënyrë urgjente dhe duhet të hiqet nëse ju interesojnë faktet e vërteta. Lajmi është publikuar në Politico.al dhe media tjera pranë opozitës. Lajmi më pas është ripostuar edhe në adresën e Donald Trump Jr., djali i presidentit amerikan Donald Trump, i cili ka bërë ripost gjithashtu në rrjetin e tij social X ose ish Twitter që njohin të gjithë. Pra, është një përgënjeshtrim i hapur, ndoshta përgënjeshtrimi i parë që vjen ndaj opozitës nga një nivel kaq i lartë, nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, nga administrata e re e Donald Trump. Përgënjeshtrimi i parë, me sa duket, po shqetësohen edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës për lajmet të pavërteta që vijnë nga opozita e Shqipërisë. Qartazi edhe ky reagim e tregon këtë që është shkruar në mediat shqiptare, siç e tham disa herë pranë opozitës. Dua nga një koment edhe nga të ftuarit dhe do të vijmë përsëri me temën që ishim duke folur. Por e kanë ndërtuar në vazhdimsi në këto 30 vjet, 30 ca vjet, ne prej këtyre s'kemi dëgjuar ndonjë të vërtetë. Këta gjithmonë të bardhës i kanë thënë zez dhe të zezët i thonë të bardhë. Domethënë, misionarët faktikisht këtë mision kanë. Ai nuk do, kurrë në kurrës ata nuk duan që Shqipëria të jetë me të vërtetë një vend serioz, të ketë një shtet serioz, me institucione serioze, të jetë një popull serioz, një popull që ta meritoj mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe demokracive të përparuara perëndimore të botës e tjerë, por duan ta njollosin me të pavërtetat, duan ta njollosin me gënjeshtra, dhe këto gënjeshtra i besojnë edhe vetë pastaj, edhe me këto gënjeshtra fusin në një telash, do thoshja unë, në një telash edhe institucione ose shtete kaq prestigjioze edhe kaq fuqishme të botës. Dhe kjo është zyrtare. Beqiri, ndjesë zyrtare është adresa personale e djalit të Donald Trump dhe Richard Grenell, është me blue ticket, pra me atë shigjetën po shikoni blu që është personale dhe drejtohet nga i dhe nga vetë. Po jam plotësisht dakord, edhe me të vërtetë është me të vërtetë dramatike dhe shqetësuese. Po problemi është që kujt po ja thon ata këto? Sepse në atë parti janë mbledhur gjithë njerëzit, gjithë llumi mi ndyr i kësaj shoqërisë shqiptare. Njerëzit më të papërgjegjshëm edhe njerëzit që na mëngjesi edhe në darkët mendjen e kanë. Si do u shërbejnë të huajve edhe si do mbushin xhepin, me çfarë madhësie xhepi do vënë në darkët e gratë